Cilat ishin fotografitë parë që ta tërhoqën ty vëmendjen? Po, nëse mund t'i konsiderosh si ndoshta më të rëndësishmet. Referu edhe publikimeve të para, edhe të gazetes të parë botërore, cila është e para që na servir lajmet përmes imazheve. Janë dy tipologji të fotografive që Marubi realizon që në vitet 1870-75. Janë fotografit e personazhe me veshje kombëtare shqiptare, të cilat më pas i gjajmë edhe të pikturuara. Dhe njëri prej albumeve shumë të magjishëm, magjeps me të vërtet, ishte pikërisht një album i dhëruar nga Pietro Marubi këtij sultani, dhe janë gjithë këto e fotografi të cilat për fatin e mirë e ne i kemi në arkivën tonë, si xhama negativ të ruitur. Por këta janë disa fotografi të stampuara në letër fotografike. Për sa bëhet fjalë, sa fotografi? Atëherë, aty ndodhen rreth 7-8 albume, të cilët kanë 30-40 foto, pra kanë një numër konsiderueshëm fotografish. Tash, ky është një album vërtet i jashtëzakonshëm, duke qenë se Marubi këto fotografi i pikturon në ngjyra vaji përsipër me disa velatura, është mjeshtër. Fantastik. Tani si jemi të ndarë ne? Domethënë, çfarë kemi ne në arkiv në Muzeun Marubi, çfarë ka atje në Stamboll, që është shpika? Dhe si i kanë të ndara? Qa kemi ne s'kan ata, qa kanë ata s'kemi ne? Ne i kemi të gjitha praktikisht këto fotografi në xhama, E duhet të kuptojmë që arkiva e muzeut Marubi përbahet për xham negativsh dhe plan filmash dhe rull filmash. Dhe këto janë kopje unike. Këto nuk shumë... nga këto kopje unike, Marubi shumë fishohen të fotografit e ti. Ky koleksion që ndodhet në arkivën e Sultan Abdulhamid II përbahet për fotografish të ripërulluara në letrën fotografike dhe të vendosura në disa suporte paspartime me motive florale dhe në disa albume me pelhura të shkruara dhe këto që kemi ne janë më të rëndësishme, në sensin ne kemi lëndën e parë. Unë mendoj që për te se kush është më rëndësishme, mendoj që të dy koleksionet janë të rëndësishëm dhe të magjishëm. Duke konsideru këtë rëndësi, ne kemi planifiku që në fundin e muajit gusht, në fillimin e muajit shtator, ne të hapim një ekspozitë të Pietro Marubit, por edhe disa fotografëve të tjerë dhe studiove fotografike të Stambollit. Kjo pasi duhet kuptojmë rëndësin e këti fotografit edhe në atë periull kohet, pra në shekullin 19, në raport edhe me fotografë të cilë janë emra shumë të famë, shumë të historisë botërore të fotografisë, si Pascal Seba, apo Vdhezit Abdulla e tjerë, të cilë besoj do t'i kemi të ekspozum në Muzeun Marubi. Po mirë, në shekullin 19, po konkretisht, sa të rëndësishme ishin në këto koleksione përveç sultanin? Edhe njërë më falë. Përveç sultanin, koleksionet, fotografit e bre, sa të rëndësishme ishin? Po, atjerë, mënyra se si këto albume arrin atje, janë dy hipoteza. E para është, duke qenë se në Shkodër kishte disa pashalarë që drejtojnë vilajetin, ato i dhëronin sultanit her pas herë dhuratat të mënyrshme, dhe një ndër gjërat e çmueshme ishin pikërisht këto albume. Fotografit, pa. Dhe një pjesë tjetër janë edhe komisionimet që vetë sultani bënte për të dokumentuar zhvillimin e pranërisë, cep në cep caj. Prandaj ekzistojnë gjithë këto fotografë. Në raport i rëndësisë të Marubit me këto fotografë të tjerë, mendoj që jashtë i absolutisht i barazvlefshëm. Na jo më kotë a i nëllit i koleksionum në këto arkiv. Dhe nga njëri koleksionet tjetër nuk është se bënë i diferencë madhe, apo ja? Të dy koleksionet dhe njësaj. Po tjetër, unë nuk du me ba diferenca, ata se cili për ty në ka rëndësime. Jo, në kontekstin historik dhe për atë që farë mbartë si vlerë, nëse diçka mungon, le të them. Për rajon, nuk ka diçka. Për rajonin tonë, pra për Shqipërinë, Malin e Zi, nështë edhe Macedoninë, po tjetër që Marubi është pika kërësore referuese. Dhe në këtë arkiv nuk nëllën vetëm fotografi, për shamull, personave me veshjet kombëtare. Por kemi panoramat të qytetit të Shkodrës dhe qytetërisht në këtë arkiv ndodhen edhe fotografi të Tiranës, por edhe të Durrësit. Lejoni t'ju them që kohët e fundit kemi gjetur edhe një fotografi shumë të vjetër edhe të qendrës të Tiranës.